Ky është personi apo lypsi si më i çuditshëm në TikTok. Ky person që jeni duke e po këtu është një person që hyn live në TikTok dhe kërkon gifta apo paro. Mirë, po çfarë që jeni interesant të ky është se ky nuk është i sëmur me të vërtit. Dhe se ky person i ka vendosur kufjet apo ndo gjuse të hunda e ti, duke menduar se njerëzit nuk e shojnë ato. Dhe gjithashtu jeni të e po iPad-it që e kon propa. Që do me thonë se ky person është duke i mashtruar njerëzit. Mirë, po çfarë është më interesant se njerëzit i dërgojnë këtij para apo donacion. Më tregoni ju çfarë mendoni për këtë.